Përshëndetje, unë quhem Premton Duroku, jam ish nxënës i gjimnazit Teora Gymnazium dhe po ashtu jam ish vullnetari i projektit Teora Transit. Tani studioj ndërtimtarin, konkretisht në departamentin e konstruksioneve në fakultetin e Prishtinës. Unë informova rreth projektit Teora Transit përmes një broshure që ishte varur në murin e shkollës dhe kur e pashë po organizohet diçka rreth një projekti, ideja ishte që po organizoj një projekt social. U interesova për një herë dhe ne donim të ndërtonim një urë në mes të komunitetit dhe nxënësve të Lojorës, sepse vinim prej prapavijave të ndryshme. Nxënësit e Lojorës vinim prej një prej shtresës e privilegjuar që paguanin për të shkolluar më mirë, ndërsa komuniteti jetonin për të mbijetuar. Transit për shkak të pozitës së lagjës dhe transit nën kupton pjesë do të thonë në kupton tranzicion prej një mentaliteti në një mentalitet tjetër ose prej një pike në një pikë tjetër. Besoj që kam përfituar shumë në disa aspekte, sepse para se të isha pjesë e projektit Teora Transit, isha kryesisht një person i mbyllur dhe i turpshëm. Gjithë ata që dëshirojnë me qenë pjesë e Teora Transitit, ose për gjithë ata që dëshirojnë me i largu paragjykimet rreth një komuniteti me mentalitet tjetër ose me ngjyrë tjetër ose po marr parasysh, mendoj që është tranziti është mundësia më e mirë që të largojmë këto paragjykime, të shohim që mbi të gjitha jemi njerëz edhe kemi gjëra tona të përbashkëta. Sepse kemi gjëra të ndryshme për shembull që na lidhin, na lidhin me muzika, na lidhin me shoqëria, mund të na lidhë biseda, mund të na lidhin elemente të përbashkëta që solidaritet, diversitet, paqe, mikpritje, tolerancë.